nuk jep ultimatum Amerika, këta vazhdojnë pazaret dhe mbrojnë njëri tjetrin. Teksa sot të gjithë prisnin që koalicioni ashtu quajtur shtëpia e lirisë, më saktë non gratave apo e anti-amerikanëve, të mos regjistrohej në KQZ, kjo e fundit bëri të kundërtën. Ilirian Celibashi tha se ky koalicion ka legjitimitet të plot. Megjithatë, ka një lajm të mirë në këtë mes pasi KQZ nxori Sali Berishën nga shtëpia e lirisë, duke e lënë koalicionin vetëm me LSI-n dhe Nart Ndokën. KQZ fshiu komisionin e rithemelimit të Sali Berishës, i vendosur krah LSI-s dhe la vetëm këtë të fundit bashkë me partinë Ndokës. Pra de jure, Sali Berisha nuk ekziston më 6 mars dhe ky është lajmi mirë, por jo i mjaftueshëm për zhdukjen e njerëzve që i kanë pirë gjakun këtij vendi, e që për t'i shpëtuar burgut dhe kthimit të pasurisë së grabitur duan të riciklohen. Pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve fshiu komisionin e rithemelimit nga koalicioni Shtëpia e Lirisë, vjen reagimi i parë nga Partia Demokratike. Numri 2 i saj Gazmend Bardhi thotë se kjo vërtetoi se më 6 mars ka vetëm një parti demokratike. Për te çdo makinacioni dhe mashtrimi politik, më 6 mars ka vetëm një parti demokratike në zgjedhje. KQZ apo zyrtarizoi koalicionin Shtëpia e Ilirit me parti përbërëse vetëm LSI-n e Monika Kryemadhit dhe PDK-n e Nart Ndokës. Demokratët nuk i lidha asgjë me Shtëpinë e Ilirit. Koha kur demokratët strehoheshin në Shtëpinë e Ilirit për interesat të rritjes së pazarit të tij me Edi Ramën ka përfunduar. Koha që nëpërmjet rritjes së LSI-s me demokratë të dhënë borxh, ti shërbehet pushtetit të Edi Ramës ka përfunduar. Partia Demokratike është shtëpia e vetme e demokratëve, thot Bardhi. Lulzim Basha i qerë maskën koalicionit Shtëpia e Lirisë. Në një takim me demokratët në Tiranë, Basha tha se përmes Berishës, Meta do të marrë votat e demokratëve për t'ia dhënë më pas Ramës. Kryedemokrati zotohet se nuk do ta lejojë zbatimin e kësaj skeme më 6 mars, se këto janë zgjedhjet, o me demokratët për demokratët, o me Ilirmetën për Ilirmetën, që do të thotë për Edi Ramën, të tjerat janë proçkulla. Dhe se kanë fjalën vetëm për 6 marsin, e kanë fjalën për gjithë iniciativat, thot Basha. Ky fundi sfidon tre këndshin e Bermudës që akuzat që lëshojnë mbi të, ti dërgojnë në spa. Por Basha thot se ata kanë frik nga e vërteta dhe drejtësia, sepse i bashkon pikërisht i njëjti hall. SBA kërkon thellimin e hetimit për mega aferën e inceneratorëve, duke parë qetësinë në të cilën ka hyrë çështja që po tenton të mbyllet vetëm me kokën e lefterit. SBA reagon fort dhe befasisht. Ambasada amerikane në Tiranë i bën thirrje drejtësisë të vazhdojë me hetimet dhe të arrestojë përgjegjësit. SBA i kërkon edhe parlamentit që komisioni i ngritur për këtë dosje të vazhdojë punën dhe të thellohet në rezultate. Politika të mos tentoj shuarjen e dosjes me marifetët e saj, pasi SBA paralajmëron se do ta ndjek nga afër me vëmendje këtë çështje. Forcimi i institucioneve demokratike dhe lufta kundër korrupsionit janë prioritetet e SBA-s në Shqipëri. Mirpresim zgjatjen e komisionit parlamentar për inceneratorët. Ne u bëjmë thirrje të gjitha autoriteteve dhe institucioneve përkatëse të shqyrtojnë dhe të ndërmarrin veprimet e duhura. Ne do ta shikojmë këtë nga afër, paralajmëron SBA. Të njëjtin paralajmërim bëri sot edhe Bashkimi Evropian përmes ambasadorit Luigi Soreca. Njeriu që po lufton me të gjitha format kundër SBA-ve dhe në mbështetje gati të hapur ndaj Rusisë, dhuron një tjetër fasad të neveritshme. E kemi fjalën për presidentin e ikje Ilir Meta, i cili sot priti në takim ambasadorin e Ukrainës në Tiranë Volodymyr Shkurov. Meta ka publikuar disa foto nga takimi dhe thot se i konfirmoi zyrtarisht se Shqipëria edhe si vend antar i NATO-s dhe antar jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara është në krah të Ukrainës përballë kërcënimeve të Rusisë në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit territorial të saj, se këtë punën e sovranitetit e përdorin me dy standarde këta kurile verdis. Avokati Spartak Ngjela e dyshon fort ekzistencën e letrës që supozohet se ka dërguar ambasada ruse për qeverinë shqiptare, ku i kërkon një qëndrim mbi Ukrainën. Ngjela nuk e sheh si kërcënim ndaj Shqipërisë këtë letër, edhe nëse ekziston, madje i kërkon qeverisë që mos të reagojë ndaj saj. Avokati thotë se Rusia është e pafuqishme dhe nuk mund të ketë luftë sa kohë SBA në mes. Partia Demokratike ka demaskuar kryeministri Rama se ka mashtruar qytetarët e Laçit pas show-ut të Erdoganit. Atyre nuk i është dhënë asnjë çelës. Sipas Partisë Demokratike, në kompleksin e pallateve të reja nuk është futur asnjë familje dhe gjithë ceremonia që u zhvillua 3 javë më parë ishte një show. Gati 3 javë më parë Edi Rama përdori presidentin e Turqisë për të mashtruar me apartamentet e ndërtuar nga turqit në Laç. Rama dhe Erdogan u dhanë çelësat 4 familjeve, por në të vërtetë ato ishin vetëm sa për propagandë. Qeveria dhe bashkia heshtin duke sjell vërdall mbi 500 familje të Laçit që po pengohen të hyjnë në shtëpitë e tyre, të inaugurara dy herë deri tani, një herë nga Rama para vitit të ri, një herë nga Rama dhe Erdogan 3 javë më parë, thot Partia Demokratike. Pas ligjit fusha për kullat e teatri anulluar prej presionit të Këshillit e Evropës, kryeministri Edi Rama ka nisur skenimin e një ligji tjetër klientelist, të quajtur Luca, në favor të mikut peshkatar Gjergj Luca dhe biznesmenëve klientë të tij. Rama ka aktivizuar grupin e gatshëm të deputetëve kukulla që i përdor për firmosjen ismash ligjore. 3 ditë më parë ata janë urdhëruar që brenda muajit shkurt 2022
të paraqesin në Komisionin për Punën dhe Çështjet Sociale dhe në Komisionin e Ekonomi-Financës një projekt draft për ndryshimin e ligjit të ndihmës ekonomike. Me këtë draft ligjor parashikohet heqja e ndihmës ekonomike për afro 30.000 persona nga 52.000 të kësaj fashe moshore që trajtohen aktualisht, të cilët do kenë vetëm këto tre rrugë: 1. Punësim te bizneset e llojit Rozafa të Dallkaukut Gjergj Luca dhe Albashuz të mashtruesit Nikolin Leshi, që japin sa 30-50% e pagës minimale zyrtare. 2. Do detyrohen të punojnë në të zezë me paga normale. Dhe 3. Do detyrohen të largohen nga Shqipëria, ku do bëjnë të njëjtat punë si në Shqipëri, por me paga 8-10 herë më të larta se pagat që jepen nga bizneset në Shqipëri. Autoritetet shëndetësore ngren alarmin për sëmundje tumorale në vend, ku regjistrohen 6.000 raste të reja çdo vit. Në ditën botërore kundër kancerit, ministri Manastir Liu tha se incidenca e sëmundjeve tumorale është rritur me 16%, por rritje vjet re edhe te dhënia e shërbimit në sistemin shëndetësor. Për menaxhimin e situatës, Manastir Liu tha se do të përfshihet për herë të parë financimi i vaksinës HPV për parandalimin e kancerit të qafës së mitrës, dhe kjo bëhet fjalë për 3 vjeçarin e ardhshëm. Sëmundjet tumorale mbeten shkaku i dytë më i shpeshtë i fataliteteve, pas atyre ishte mike, të zemrës dhe diabetit. Boris Johnson është në ditë të vështira pushteti, shko në 5 numri i zyrtarve të lartë qeveritarë që dhanë dorëheqjen për skandalin me festimet gjatë pandemisë në selinë e kryeministrisë. Specialistja e politikave të Johnson, Elena Narzanki, ishte e fundit që dha dorëheqjen, ndërsa më herët të njëjtën gjë bëri edhe shefja e politikave të kryeministrit, e cila punoi me të për 14 vite. Edhe 3 zyrtarë të tjerë të lartë të kryeministrisë dhanë dorëheqjen. Shefi i qeverisë po lufton për të shpëtuar postin, ndërsa deputetët konservatorë kërkojnë dorëheqjen dhe po mbledhin votat për shkarkimin e tij, lidhur me partit e stafit kryeministror. Policia britanike pritet të nxjerrë raportin final të hetimeve.